Ju përshëndet shikues të ekranit të Premium Channel, ja ku ritakohemi së bashku me ofertën e ditës në formatin ku njiheni me resortet më në zot momentit të cilat shndërrohen më pas kështu në destinacionet se ku ju I kaloni pushimet tuaja. Sot do shkojmë drejt Egjiptit për të vizituar zonën e Sharm el Sheikh, aq shumë të njohur dhe aq shumë të popullur të Egjiptit, që në fakt ka rëmbyer kështu vëmendjen jo vetëm të vast tour operator, por edhe të miliona turistëve që kanë zgjedhur të kalojnë pushimet e tyre atje. Do të pushojmë sot në një resort me 5 yje, cili është në fakt gjithë përfshirës dhe mbi të gjitha është një resort ideal për ata që pushimet e tyre I kalojnë së bashku me fëmijët. Bëhet fjalë për Jazz Mirabel Beach Resort, I ndodhur pikërisht shumë pranë qendrës së Sharm el Sheikh dhe që ofron jo vetëm aktivitete të shumta për të rriturit, por njëkohësisht edhe për fëmijët. Do të keni mundësinë që të akomodoheni në dhoma të cilat janë të arreduara me fjalën më të fundit të teknologjisë dhe ju ofrojnë çdo facilitet të nevojshëm për një qendrim komod në dhoma të mëdha me hapësira, njëkohësisht me balkone për të shijuar jo vetëm pamjen fantastike të detit të kuq, por edhe të kopshteve plot gjelbërim të Jazz Mirabel Resort, dhe pse jo për të marrë të gjithë relaksin e nevojshëm dhe aq shumë të munguar për gjatë gjithë vitit. Menjëherë më pas do të keni mundësinë që të shijoni ambientet e jashtme të këtij resorti dhe duhet thënë në fakt që në këto ambiente do të shpenzoni orë të tëra. Do të jenë dy pishina të dedikuara vetëm për të vegjëlit, ku do të nisin aktivitetet që do t'i mbajnë ata të zënë dhe të argëtuar për gjatë gjithë ditës, që në orët e para të mëngjesit dhe deri në mbrëmje. Ndërsa do të jenë plot 5 pishina të tjera për ju të rriturit, pishina të cilat sigurisht kanë një thellësi më të madhe dhe në fakt është një tjetër pishinë olimpike për ata që në fakt notën e kanë një stil jetese dhe duan ta shijojnë pishinën maksimalisht. Ndërsa për ata që janë fansa të ujit të detit, sigurisht që zona e plazhit privat nuk mund të mungoj për të shijuar jo vetëm zhytje në detin e kuq si një nga aktivitetet aq shumë të njohura dhe aq shumë të popullura në zonën e Sharm el Sheikh, por nëse themi që po pushojmë në Egjipt dhe nëse themi që pushojmë në Sharm el Sheikh, nuk ka kuptim të mos shijojmë një eksperiencë unike sikurse mund të jetë kjo në një nga qendrat më të mëdha dhe më të bukura të botës për ta kryer këtë lloj aktiviteti. Do të keni mundësinë që në restorantin kryesor në konceptin bufet të shijoni kuzhinën tradicionale egjiptiane dhe për të marrë të gjitha të shijen e mirë të kësaj kuzhine, por njëkohësisht dhe të shijoni mikpritjen e ngrohtë egjiptiane, por njëkohësisht do të keni dhe restorante të tjera me menu a la carte për të shijuar shije internacionale nga çdo cep I botës. Sigurisht nuk do të mungojnë as bare të shumta për t'u mbajtur të hidratuar me pije nga orët e para të mëngjesit deri në mbrëmje vonë dhe për të sfiduar disi temperaturat e nxehta të verës, ndërsa për fëmijët tuaj mund të them që është një oaz I bukur kënaqësie dhe argëtimi, jo vetëm për shkak të pishinave dhe lojrave të shumta që do të kenë atje, por edhe për shkak të mini klubit që është I dedikuar vetëm për ta me një staf animatorësh dhe profesionistësh që do të kujdesen maksimalisht për të vegjëlit tuaj. Gjithashtu një tjetër zonë interesante dhe që vlen të provohet patjetër për sa kohë jemi duke pushuar në një resort me 5 yje është qendra e spas për të marrë trajtime, masazhe, të teknikave të ndryshme për të shijuar hamamin e famshëm apo banjën e famshme turke, por edhe shumë e shumë shërbime të tjera të cilat ndodhen brenda një resorti të vetëm, sikurse Jazz Mirabel është. Ju ftoj të ndiqni insertin në vim për të marrë pak më shumë informacion sa I takon këtij resorti dhe do të rikthehemi më njëherë pas pak për t'ju bërë me dije detajet teknike të ofertës. Me 5 yje në Jazz Mirabel Resort, yjet duket se marrin një tjetër kuptim kur destinacioni pushimeve bëhet Jazz Mirabel Resort në Sharm el Sheikh. Qetësia pjesë e mrekullisë që vetëm resorti I bekuar me 5 yje mund të ofrojë. Sa po të gjeni veten në resort, do të mrekulloheni në madhështinë e 6 pishinave, në hijeshin e parkut ujor, apo në qendrën breslënse të spas. Dhomat e mëdha të ngjyrosura në nuancë të pastelit janë të mbushura me dritë natyrale. Secila ka balkonin e saj, me pamjen nga pishina apo gjiria e qabës. Ju mund të ndjeni si në parajsë, ndërsa merrni shërbimet dhe masazhet në qendrën spa. Adhuruesit e pandashëm të ujit kanë mundësinë të shijojnë sportet që ju dhurojnë adrenalinën që keni kërkuar. Mund të provoni të luani tenis apo shijoni perëndimin e diellit buzë detit.
Restorantet natyrisht kanë të përzjedhur shërbimin a la carte, por edhe buffet style, në aromën e pjatave tradicionale dhe atyre ndërkombëtare. Nuk mungojnë baret për t'ju ofruar pijen relaksuese të mbrëmjes. Arkitektura e hotelit që shkrihet në pasqyrat e madhështisë bashkohore ka gjithçka për t'ju ofruar luksin e vërtet. Në Dites Mirabel Resort nuk ju mbetet asgjë, vetëse të lini veten në shijen e vërtet të relaksit. Mos kërkoni më shumë, yjet e vërteta të pushimeve shkrihen në Dites Mirabel Resort. Jemi rikthyer në studio pasi keni ndjekur insertin e përgatitur për Dites Mirabel Beach Resort dhe tani është momenti për t'ju bërë me dije detajet teknike të ofertës. Nuk do të jenë 5 ditë qëndrimi, as 6 dhe as 7, po do të jenë plot 14 ditë qëndrimi në një resort elitar me 5 yje, sikurse Dites Mirabel Beach Resort është një paketë all inclusive në një çmim për 1.065 euro për person. Do të jenë një paketë all inclusive e cila ju pret për ta shijuar me nisje në datën 29 korrik nga Tirana drejt Egjiptit, në një fluturim me charter 8 komok që nuk do të ndihet as pak dhe menjëherë më pas në aeroportin e Sharm el Sheikh do të jetë duke ju pritur stafi vastur operator për t'ju asistuar deri në ambientet e këti resorti elitar me 5 yje. Si si mund të bëni tuaj në këtë paket fantastike ju tani më e dini duke telefonuar në 069-70-13-13-1 ose duke kontaktuar me çdo agjensi VAS member për të marrë më shumë informacione rreth kësaj pakete 14 ditore dhe në fakt pse jo për të bërë planet se si do të shpenzoni çdo ditë tuaj në këtë resort ku jam e sigur që do të ndjeheni si në shtëpi. Kështu kemi bërë në fund me ofertën për ditën e sotme, sigurisht që do të shihemi në episodin e radhës me një tjetër resort për të prezantuar. Deri atëherë, mirupafshim.